Ishte parashikuar që në fund të vitit të kaluar tapeti me bar artificial i stadiumit Reshit Rusi të ishte gati që ekipet e Akademisë të Futbolit Vlaznia të zbrisni në fushën e tyre. Me gjitha të dhjetë ditë që i parë janari 2022 duke se do të përmbyllë punimet për shtrimin e tapetit të ri. E gjithë si përfaqe e fushës së futbolit është të mbuluar nga tapeti gjelbërt, specialistët për katës të terenjeve të sportive po vjojnë punën për të mbullur edhe detajet e fundit. Konkretisht për të qënë i pilot projekti i përfunduar, tapeti duhet i shtotë si për edhe një shtres rërë profesionale e përzirë me copë zagomine të cilat si që theksojnë vetë specialistët bëjnë amortizimin e kontaktit të takave të futbolistëve me vetë terenin. Të Dërko një proces tjetër që kërkon kohën e durë është edhe mbushja pjesë vansore e fushës, e cila akoma nuk është kapur në dorë. Në vijim do tjetë edhe procesi vizimit, si dhe sistemimi pankinave të dy ekipeve dhe asaj të vëzhguazve të federatës shqiptarët futbolit. Të gjitha këto si pas vetë parashikimeve të bëra nga firma që po kryen këto punime, pritë që të përfundojnë brënda një ave që do të thosë se fusha do tjetë gati dhe në 10 janar. Pa dyshim që kjo është një lajmë pozitiv, kërësish për ekipet e akademisë të futbolit vlasnia, se si da ato të femrave të cilët prej më shumë se 3 muesh kanë qënë të detyruar të sërvitën, por edhe zhvillojnë dhe shetë në terene periferike. Në të njëjtë nko, vënja në funksion e stadiumit Reshit Rusi, është njënajnë pozitive dhe për trenjerin Bërdariq, i cili vazhdimish kanë ngritur shqecimin për mungesën e terreneve stërvitore. Kështu me vendosin e tapetit të ri, Vlasni së madhe me në krye bërdariq i kryot mundësia që sidomos për ditët me shi të kene dispozicion këtë të, të për të mos përfunduar në kalqeto me sansës sërvitore.